Tani, kjo gërmadhë do t'i zërë të dy, si pas jush, apo njëri do zërë tjetërin dhe do mbetet aty, do mbaj gërmadhët, që pa në do? Nuk është problemi që do t'i zërë të dy, apo do t'i zërë të dy. Problemi është që i ka zonë. I ka zonë. Shë normal, për i ka zonë. I ka zonë. Që është i është që, si që ndovë në situatë të tërmeti, to. Ti mund t'jesh në ngërmadhë, por mund t'jesh edhe i gjallë, mund t'jesh edhe i plagos, mund t'jesh edhe i vdek. Problemi që ajo ndërtes, ku ti je, minimalisht gjë e parë duhet të shpëtohesh, dikush duhet të shpëtoj. Ta. Në metaforë kjo është, dikush duhet të shpëtoj. Unë nuk e di se kush shpëton këta. Problemi është që këta janë në kushtet që duhet dalin vetë. Dhe këto, duke tentuar që të dalin, i kanë zonë rrugën një jetë dhe kush dali për parë. Ta. Pra kjo është një situatë që vërtet është ashtu si kush që ja kam thonë herën tjetër. Nuk kanë dyshuar asgjë. Dhe kjo është katastrofike për shumë edhe për historinë. Vetëm ka një detaj, profesor, dhe doje komentuaj. Berisha shkon deri tek dera dhe të rriqet. Dhe për ata, si që jeni dhe ju, që njohin Berishën, kjo është e pa zakon. Nuk besoj se Berisha ka merak nga Basha për të mos hyrë në zyrën e ti. Po është një vijë, me sa duket, është një vijë e kuqe imaginare, që po e pengon doktorin të hyjë. Cila është kjo vijë si pas jush? Shiko, doktori, pavarësisht shumë gjërave për të kritikuar, shumë. Natyrisht që ka eksperiencën e ti. Dhe është në një mosh që më shumë se kushdo tjetër e din se ku është vija kuqe. Ta. Pra, po të shikoni, a i po tenton të ndërmarë një aksion, por duke qenë inspirus i moralit të rikëthimit demokratëve të vërtet në seli, por e realizuar me duart e tjerëve. Pa, pra nuk do të hy vetë, do të qoj të tjerë? Jam edhe s'jam. Pra, kur vje problemi politikisht jam, kur vje puna juridikisht nuk jam. Pa. Sepse aje din që njeriu që është më në fokus nga strukturët dhe drejtësisë është aji, sepse gjithë qa presin, ma dhja dhe Basha. Pa. Jam i bindur, Basha pret që e i të gaboj, se Bashën nuk e kam njofë për ka qëtërim, sa po... Pikrishma, kjo është habia që Basha ma djetë nuk pyet fare se që bërë Berisha. Basha duhet të jeti konsultuar, duhet ketë konsulencë, dhe problemi nuk është që Basha shpreson të bëj gol. Jo, shpreson që tjetrit të gabojt, mos jetë në gjendje të vit e këport ati. Pra është mësuar që gjërët kyti marrin nga të tjerët. Nga të tjerët, po. Mos luftoj vetë. Njëri i morin nga Berisha. Erdi i morin nga Berisha. Pastaj, ju dha mundësia nga partnerët, që trimërohu i thanë, sepse jemi ne. Trimërohu. Po nuk më rezultoj që është trimëruar prej atyre. Jo. Por ka ardhur që është në trekon është të ringut, ku o do shkoj dhe do ndahen, ose do tjetë fundit i politik. Dhe nga kjo pikpamje, të dy palët nuk kanë më konsciencën racionale, e që kanë instikte, do po vetë mbronë. Se, do t'i themi sa gjëra... Duke se për i themi. Pa tjetër, dhe jemi në një moment dhe besoj, bjem d'akor që të dy proceset, si referendumi Berishës, si kuvendi Bashës, nuk po i sulmoj shumë, sepse normalisht që nuk mund t'jenë dy proceset demokratike, po kam pik pyetjet dhe lakunat e erta të tyre, që janë, që na mua pak të personalisht më bëjnë t'i konsiderojt pabesushme, si Berishën dhe Bashën. Me gjitha, kjo është një luft të rriqe mos e këput ku të dy po bëjnë një loj strategjie që do t'a shfrytëzojnë nesër në gjykat. Por në janar, qëfar mund të ndodhë, profesor Topi? Pra, me atë që Berisha ka quajtur ultimatumi 5 janarit, por më pas protesta 8 janarit që do shkoj të kselje Partisë Demokratike. Mendoni që do t'a kaloj kësa e radhe pragun Berisha, po jo?
Denis, është shumë e vështirë që unë të shkoj në mendjen e tyre. E kam të vështirë. Sepse... Pse, është një mendje jo shumë e qartë? Sepse nuk kam të njëjtën strukturë të vendimarrjes. Po. Edhe më duket sigur të shkoj tani të vendosem po në strukturën e vendimarrjes së tyre, në konsciencën e tyre, do më duket një sforcë e tmeshme. Po. Por përderisa çështja ka shkuar në gjykat, ka një, do presim gjykatën. Ka një lloj qëndrimi, ka një lloj ambiguiteti. Pra punohet në dy linja. Një linjë është juridike, po. E ka gjykata. Ndërsa linja tjetër është politike. Ke pjesa politike këto luajnë fort me presion e tjerë tjerë. Por në fund fare, ai që do të vendosë formalisht, juridikisht, është gjykata. Po. Po mos kishe shkuar në gjykat. Po, mbetim pak këtu, po, profesor. Sa një se pyetja është, mund po them e shkreta gjykat. Si do të vendosë shkreta gjykat për kuvendin e bashës me 5.000 veta në një sallë me 2.000 veta? Si do vendose shkreta gjykat për referendumin e Berishës në lokale të ndryshme ku ai mblodhi 43.000 antar? Se këtu duket që nuk ka, vetëm demokratike nuk ka në këtë vend. Çfarë mund të bëjë gjykata në këto kushte, profesor Topi? Ja vjen një radhë e gjyqtarit. Jo, nuk dhe, nuk dëshiroj. Nuk do dorin vini. Jo, në mënyrë. Ka një dramatike është kjo, është kjo situatë. Jo, jo nuk do doja. Nëse unë do kisha profesion, po, do vendosja mbi bazën e parimeve që ndërtojnë drejtsinë. Po. Por ju keni drejt gjykoni kështu sepse gjithçka, gjithçka ka qenë këtu, ka qenë influencuar nga politika dhe vazhdon. Pra, edhe unë edhe ti edhe gjithë tjerët ç'a mendojnë? A do ta ketë Berisha me vete gjyqësorin këtë rast apo do e ketë Bashë? Po. Pra kemi dy lloj gjykimesh. Jo, pyetja është po sikur mos ta ketë asnjëri, çdo un jam vetë po të isha gjyqtar për shkakun do vija duan kokë se çdo dia ç'të bëja. Jo, në rast se në rast se i gjyqtar. Po. Flasim gjithmonë në kushte i pavarur nga të dy palët. Në kushte teorike, nuk po flasim në kushtet e gjyqësorit ton. Po. Një gjyqtar e ka profesion. Një gjyqtar investigon se që është drejtësia, nuk është biri gongu dhe maro historia. Ta. Gjyqtari punon mbi bazën e fakteve, mbi bazën e elementeve viziv, filmimeve, mbi bazën e deklarimeve, po deshe të japish drejtësi. Ta. Po deshe të japë drejtësi, mund të japish edhe për 24 orë, si që ka ndodhë. Pra, këtu shikohet, dhe ata e kanë mundësin që ta shikojnë. Shohin pjesën juridike, pjesën formale, listat, kartën identitetit, shohin pranim fizike, pra mund duke që historia është me thjesht se sa transmitohet. Ja. Pse transmitohet në këtë mënyrë? Transmitohet në këtë mënyrë sepse përveç faktorve të brëndshëm, ka dhe faktorë që janë që në një farë mënyrë njerëzit fillojnë, si fillojnë e mendojnë? Jo, pse e thonin këtë, profesor? Ja, për shumë, ka njëri me logjikë normale të besoj se 43.000 demokrat votuan të qetë si pas parimit të demokracisë në lokalet ku kishte zgjedhur Zoti Berisha. Ka njëri normal të besoj që Basha kishte 5.400 delegat në një salë që nuk merë më shumë se 2.000 veta? Si votuan ata, kush ishin ata? Tani mua po më vendos në një pozicion paradoksal. Unë jam vendos në pozicionin e një qytetari. Jo. Për të thënë atë që çfarë është kjo garantim? Problemi është që nëse unë do isha përgjigjur subjektivisht, po, natyrisht që do kisha 1000 arsye për të kritikuar të dy. Problemi është që të dy janë pjesë e vendimarrjeve që kanë lënë shije shumë të hidhur në të kaluarën dhe nuk kanë dhënë prova vërtetësie për proceset. Dhe një nga këto është zgjedhja, si është bërë zgjedhja e këtij që është në 2013-ën me Sokolodashin. Po. Që është atje fillon në marrëdhënie midis tyre. Nuk po i shkoj 2005-s për ngjarjet që dihen tash. Pra po shkojnë për ngjarjet brenda Partisë Demokratike. Pra, si unë të mund të arsyetoj
me mendjen e tyre kur të dyja palët kanë dhënë prova që kanë qenë pjesë e një vorbulle që kanë krijuar. Pra dhe në duket të disi paradoksale që unë të gjykojmë bi këta. Ta. Problemi është që gjykata ta. Ka në rasin konkret, si mbas meje, ta. Ka të dhënat mjaftushme për t'i ndarë proceset nga njëri tjetri. Dhe për të marrë guximin dhe për të mos u ndikuar